Megjithatë nga ana tjetër, Kështu që ajo çfarë ne kemi parë edhe në media ose të konfirmuar, kishte bërë një analizë BBC-a ku thoshte bënte një fakt, pra kontrollonte faktet në lidhje me sulmin që kishte patur Irani dhe çfarë ishte raportuar në media. Dhe atje në media ishte shfaqur një foto e një zone e cila ishte flakëruar dhe që Irani në media transmetonte që Izraeli është sulmuar nga raketat tona dhe tashmë është në flak, pra sulmi ka proceduar. Dhe rezultuar që ishte një foto e flakëve të kilit. Po, Nuk e di dëgjova nëse e këtë. kishe parë këtë lajm, po ai E ishte dëgjova, nuk e pash filmimet. Në Po, fakt, ishte, kishin marrë dëmtimet foto, kanë qenë minimale. kishin shkëputur foto nga flakët e një pylli në Kili dhe e tregonin si zonën e zjarrit. Kjo është lufta psikologjike, lufta e medjave për të krijuar atë bindjen që sulmi ka qenë rezultativ, është më tepër për publikun brenda Iranit për të justifikuar atë sulm që filluan dhe për treguar rezultate. Qartë. Goditjet kanë qenë minimale, është goditur një zonë ushtarake, që raportohet të jenë minimale, unë nuk di të them me saktësi. Është plagosur dhe një vajzë e papajshme Ditën e nga djeshme. fiset beduine. Për atë ditë që u bë sulmi, që u godit, ajo u plagos me sa duket nga këto rënjet e pjesëve të raketave që u goditën në stratosferë. Ju vetë në cilin qytet jetoni? Unë tash jam aktualisht në një qytet më alot, në veri të Haifës, jam afër me kufirin libanez, dhe jemi të pranishëm gjithkohon me tensionet që janë këtu në kufi, Qartë. por hë për hë situata është nën kontrol, mund të themi, nuk mund të themi e qetë, po është nën kontrol.